Për herë të parë pas dy vitesh, emrat më të njohur të kinematografisë amerikane dhe botërore parakaluan në tepiun e kuq në teatrin Dolby të Hollywoodit. Përgatitjet për ngjarjen më të famshme filmike kanë nisur prej muajsh, derisa vëmendja mediale dhe e publikut ishte në kulmin e saj. Por ndryshe nga çdo sekuencë tjetër, ajo që ra më së shumti në sy ishte shuplaka që aktori Will Smith i dhe aktorit Chris Rock, derisa ky në fundit po bënte një shaka me gruan tullace të Smith, aktorën Jada Pink Smith, e cila prej një viti vuan nga një sindrom e rrallë, nga e cila ka mbetur pa flok. Ky moment habiti të gjithë të pranishmit, megjithse vetëm pak minuta më vonë, Will Smith mori çmimin kryesor atë të aktorit më të mirë për rolin e tij në filmin King Richard. E nata vazhdoi me plot çmime të tjera. Koda u shpall fituesi më i mirë në ceremoninë 94 të Oscar, por gjithashtu fitoi edhe për skenarin më të mirë të adoptuar me Sian Heather. Ndërkaq, aktori më i mirë në rol dytësor u shpall Troy Kotsur. Oscar për aktorën më të mirë i takoi Jessica Chastain për rolin e saj në The Eyes of Tammy Faye, derisa për rol dytësor çmimin e mori aktori Ariana DeBose për rolin e saj në West Side Story. Projekti Belfast u shpall për skenarin më të mirë original, derisa çmimin për regjisorën më të mirë mori Jane Campion për punën e saj në filmin The Power of the Dog. Për filmin më të mirë të animuar, Oscar i takoi sensacionit Encanto, ndërkaq kënga originale u zgjodha ajo Billie Eilish, No Time to Die, për filmin me të njëjtin emër. Pa çmime nuk mbeti as projekti Dune, i cili mori në shtëpi plot 4 të tilla. Akademia Oscar vazhdoi edhe me çmime të tjera në atë siç njihet, mbrëmje më e gjatë filmike.